Pod balkoni ti mu bëfshe oj pari katunit, ti mu bëfshe oj pari katunit, e ti puth nana si e dure. Tam noj djepino me flamure, tam noj djepino me flamure, e ty t'ka nana, e si zot nije, të rritë nana për Shqipënie, të rritë nana për Shqipënie. Shumica prej nesh jemi rritur në përdjepa të tillë duke na kënduar në natona Ninulla. E sot jemi ardhur tek Muzeu Etnologjik i Deçanit për të folur pikërisht për Ninullat, sepse Ninullat nuk janë thjesht këngë, ato bartin në vete tradita tona dhe kulturën tonë shqiptare. Filiza, je vetëm 19 vjeçare, po e ke një zë pushk. Në rënqethe, do me thonë, me këndimin e ninullave. Shumë faleminderit. Sa përdore ninulla tende në Deçana? Janë nëna tende duke ju kënduar fëmijëve të tyre në djep? Ende besoj që ka nëna që i këndojnë ninullat, jo ajtë rinde që shka qenë ma përpara, po pra përdoren. Mbanë mend ti vetë nga fëmirja jote, ndo një ninull që ta ka kënduar nëna më shumë? E maj mend edhe i du shumë ninullat, e maj mend edhe kurtezit e mija ose dikush i familjes ka këndu ninull, po një varg që i kisha dashme e përzgjedh për momentin dhe më pëlqen shumë është ajo pjesa që thuhet që të rrit nana për Shqipni, është diçka që më pëlqen shumë. Sa ndikon ninulla në gjendjen emocionale të një fëmije, edhe sa lidhe ndoshta me nënën që ja këndon? Shumë, besoj që ndikon shumë, se ajo zoni nënës të fëmija, ndikon shumë edhe të lidhshmëria masaneje fëmis, edhe ka pas raste shumë që fëmi nuk e ka nxon gjumi pa ndi zonin e nënës duke ja këndu ninullën. E di se këtu në Deçan familjet më përpara kanë qenë shumë të mëdha, ende janë, po atër kanë qenë edhe më të mëdha në kulla si këtu. Do të thonë, nëse dikush një antar tjetër e familjes i ka këndu fëmis, ai nuk ka fjet derisa ka dëgju nënën? Jo, pa dëgju zonin e nënës, vetëm me zonë të nënës ka me ninull ka zonë gjumi. Çka përqojnë ninullat më shumë, çfarë mesazhe? E përqojnë mesajin se qysh nana ka qef me u bu fëmija e vetë sa maj sukseshëm, që jenë vargjët i pari fisit ose i pari katunit. Do ju këndosh edhe fëmijëve tu ninulla si që këndove edhe për ne sot? Shpresoj me kismet. Qfar roli e ka në kulturën tonë ninullat?
ka një rol të rëndësishëm mbartja edhe traditave, ruajtja e tyre tek brez pas brezit tek kultura jonë. Po urimet që bëhen në këto ninulla si janë? Janë që nanat e tyre kanë qef mi pa fëmijët normal mas mirë që është e mëndshme dhe i janë shumë vargje ku e shprehin atë knatësinë e tyre se qysh kanë qef mi pa fëmijët e tyre kur të rriten. Na nderove në fakt edhe që erdhe me veshjen tradicionale të deçanit, si ndjeni ju me këtë veshje? Ndina shumë mirë, është privilegj shumë i madh me vesh këtë veshje, pasi që e kanë vesh nana tona, gjyshat tona, brez pas brezi, dhe është një kostum bukur i rond për me e majtë, dhe pashtu edhe me vesh, pa asistentën e dikuj nuk mundem me e vesh, sidomos këtë pjesën lartë të kuka, është pak problem. Falenderoj shumë për këtë intervistë dhe për ninullat që i këndove për ne. Faleminderit shumë edhe për juve. Pot bërkuni, ti mu bëfshe oj parikatunit. Ti mu bëfshe oj parikatunit. Dje pino prejlisit. Ti mu bëfshe o i parifisit.